mbrëma, mirë se erdhët tek tregimi i ditës. Do doja që nëpërmjet këtij tregimi të bëja një lloj përmbledhje të emisioneve të një cikli që kemi nisur prej pak kohësh, i cili ka të bëjë me zgjedhjen. Me zgjedhja ime quhet cikli dhe ne aty ftojmë shqiptarë të cilët janë duke garuar në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, si kandidat për deputet në Parlamentin Evropian, por edhe ata që ndërkash janë duke garuar në zgjedhjet komunale në Itali, më pas do të vinë zgjedhjet në Amerikë, do të shikojmë dhe aty sa shqiptar ka, me pak fjalë, rinë cikël i hapur për shqiptarët që kërkojnë votën tonë. Them votën tonë, basi ky televizion është një televizion online, është një televizion i cili është kudo je ti, e kudo je ti është Shqipëria, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Itali, në Gjermani, në Greqi, kudo jemi shpërndar, kudo kemi degët tona, se rënjët janë gjithmonë këtu. Ndonjëherë nuk e keti qartë se sa ka ndryshuar që nga vitet 91, kur një pjesë jona iku, në fillimet e një mërgimi emigracioni të madhë, për të vazhduar me vitin 97, që ishte një tjetër një vit i rëndësishëm për boshatisje në zbrazin në Shqipërisë, për shkak se njerëzit të cilët ishin munduar në një farë mënyrë të gjejnë veten nga 90-ta në 97-ën, e kuptuan se nuk do e gjenin kur, por mund ta gjenin edhe të vdekur nga një plumqor. Andaj morën fëmijët, mbyllën bizneset, mbyllën jetën që kishin këtu, u ndan përse gjalli me të dashurit e të afërmit që ngelen, me prindrit e pamundur për të lëvizur dhe ikën nga sytë këmbët. Më pas, mas 97-ës, ka pasur gjithmonë val të reja migrimi, të cilët ndikohen edhe nga gjendja e brëndshme, por edhe nga gjendja e jashme. Është një Europë që emigron, është një Balkan që emigron, gjithmonë të ikën nga një hapësirë më e vogël, drejt një tregu më të madhë. Nga Shqipëria ikën në Balkan, nga Balkani ikën në Europë, nga Europa ikën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo vendet të tjera. Me sa duket, nuk jemi të vetmit, por dëmi bëhet më i madh kur je i vogël dhe problemet ndihen më fort kur je në këtë lloj tregu të vogël. Ndërsa isha në Athinë, në Itali nuk kam qenë, në Athinë vurare e pash me sytë e mi valën e madhe të njerëzve që ishin aty me flamur kuqezi. Okej, mund të thuash që ajo është propagandë. Është propagandë e Partisë Socialiste e kryeministrit Rama. Nuk është kjo e rëndësishme. Rëndësishme është të kuptosh sa shumë janë atje. Dhe, edhe nëse në Itali, për shembull, ti shikon të gjithë atë që gjithë ngjarjen e cila ishte live në Facebookun e kryeministrit Rama, edhe nëse nuk e kap atje çfarë ka ndodhur, çfarë është duke ndodhur me shqiptarët e Italisë, mjafton të shohësh një fragment kur hapen portat e stadiumit, sepse njerëzit ju thanë që nuk ka vend, portat u mbyllën. Normal ishte një pallat sporti i vogël, nuk kishte vend, i mbyllën portat dhe i thanë rini këtu se s'mund të futeni. Në një moment kur është kërkuar leje, me sa duket është kërkuar leje nga organizatorët që e marrim ne përgjegjësinë, hapini portat, janë hapur portat dhe njerëzit vraponin. Nuk vraponin drejt PS-s. Nuk vraponin drejt Edi Ramës. Vraponin drejt Shqipërisë. I ngjante një lloj vrapi, një lloj nguti, një lloj përplasje, një lloj entuziazmi si ai që për të ikur, për të mbushur anijet, i tillë ishte. Nuk mendoj që të gjitha ata njerëz që vraponin duan të kthehen. Por gjithë ata që vraponin donin pak Shqipëri, donin ta preknin. Malli është i madh, nevoja për të qenë bashkë është e madhe. E vetmja mënyrë që mund të realizojmë ne sa shumë jemi, sa të fortë, sa bashkë, sa të nevojshëm për njëri tjetrin, sa shumë Shqipëri kemi krijuar gjithandej ku jemi, është që të gjejmë momente ku ta përdorim fuqinë tonë dhe energjinë tonë. Është një ujë që duhet kthyer në dritë. Unë mendoj që momente të tilla janë kur kërkohet vota. Për shembull, se kam një fije floku që po më bezdis pa fund, por nuk më lë ta them çka kam për të thënë, ka ngecur diku këtu. Momente për shumë kur vjen momenti për në Eurovision dhe ne themi voto Shqiprin, voto Shqiprin, momentet kulminante janë kur ti voton. Momentet tjera janë votimet politike kur je jashtë, në cilat, ndryshe kur është brënda dhe ke një loj debati i cili ka të bëj me Rama Berisha Meta, e kujtion se qfarë ka ngelur në politikën shqiptare për të zënë, por për te i kësaj, kur je jashtë, e mira është mos e shikosh PSPD, Socialist Demokrat, e mira është të shikosh që ai shqiptare e kërkon votën time,
dhe të mendosh një moment, jo çfarë do bëj, unë po i dash votën ati, mas asgjë së ndryshoj i ta ime. Por ama, vota ime ndryshon shumë. Jo thjesht jetën e njeriu i cili, për shembull Marko mësusi nga me të veqa, mbas jetën e ti nuk e ndryshon vota jota. Por Marko nga Vetveqja, i cili është një shqiptar, një prej trojeve më prallore të Lukinës së Preshevës, Preshev Ujanos, Medveq, të braktisur nga shqiptarët, që e lanë sepse i përzun, i përndoqën. Marko ishte mësus, donte të bëhej nga Prishtina vajti i jep të mësim. Nuk e lanë, nuk ja mundësuan këtë. Dhe iku, mori rrugë të botës, tani është mësus, por mësus i politikës. Nëse ne votoj Markon, kem fjallën ju që jeni në Itali, ku do që ju jeni, votoni Markon, Muharrem Salihun nga Medvegja, atëhere a i do tjetë përfajsusi shqiptarve në Parlamentin Europian. Ne do kemi përfajsusin tonë. Ne të Medvegjës, ne të Preshevës, ne të Prezrenit, ne të Vlorës, ne të Tiranës, ne të Prishtinës, ne të Athinës, ne të Italisë, ne të Gjermanisë, ne të Suedisë, ne të cilët përfajsohemi nga Marko në Itali. Dhe si që është Marko në Itali, cili është një zotëri i cili më befasoj me mënyrën se si artikulon, aq qet, aq pastër, aq bukur shqip, aq logjikshëm, aq mençur, dhe mendova që nëse dëgjoja mendova gjithmonë kam dashur të kuptoj kur do vi ai moment që shqiptarët e rinj do na përfaqësojnë politikën evropiane me mendësi të re. Dhe kam menduar që ata do të jenë shqiptarë që unë njoh, të cilët janë kanë qënë ish ministrat jashtë, për shumull, në Shqipëria, apo kanë qënë personajët njërë në politikën shqiptare. Jo, unë nuk e njëja atë që me sigurit do tjeti pari që do të të përfejsoj, Markon. A i është momenti i frutit të pjekur të mënqurisë shqiptare në politikë. Dhe e ndjen edhe vetaj që është këshu dhe ndaj tha, ta këpusim këtë frutë, së ndryshe por a do kalbet, është qasti, është momenti. Por ishte e tilë pati Vardhami që intervistova dje, do të japim së shpejti tek kanali ynë. Ishte një zonjë e cila, e di që më bërë shtypi, ajo asë nuk e bërtiste, asë nuk e kërkonte, në fakt, dhe asë nuk ishte, nuk mund të them që si Marko ajo kishte të njëtin angazhim politik, por kishte aktivizim politik dhe njërzor, Pati kishte një loj, më bëri vërtet për shtypje, mënyra se si ajo artikulonte, arsyetonte, largimin ton nga Shqipëria, ndjesit tona, mungesën e komunikimit ton, me ndjeshmërinë, me familjarët, me veten, ndërsa vinim nga një regjim i cili nuk të linte komunikimin, nuk të ushqente komunikimin, ai nuk të ushqente ndjenjen, të ushqente njeriu në rritër e socialist. Dhe si të tilë, ta njerës të cilët kishin heshtur me vetën, me tjetërin, për qëfar me ndonin, qëfar ndjenin, bas të ndjetës, por posë kësaj heshtje të madhe, ju shtua dhe një pengese madhe, që kështë të bënte me gjetin e bukës, me përsektimin e të ardhmes, që dherin atë moment ta jep të partia, po pastaj, askush nuk me ndonë të për ty, dhe ti hikën gjithë. Një pjesë të tyre morën fëmijit me vete, me dramat e tyre, të një Shqiprije të paqartë, po gjithësësi, ata ishin adoleshenë, si pati, kur la Shqiprinë. Ikën dhe u gjenda në mes të hiqit, në një tokë që nuk i mirë priste, por e gjetën vetëm, tha pati. Pa u ankuar, pa folur, nuk të regoj për mbjetesën, ajo të regoj vetëm për arsyetimin që pati në vite, si një vajzë e vogël në fillim në Greqi, pastaj një vajzë e rritur që studioj në Athinë dhe më pas në Londër, u rikthye, e gjeti vetën si aktiviste, e gjeti vetën si një vajzë e përfshirë në mënyrë njerëzore në dashurin për botën, për tjetrin, për të afërmin, për njerëzit dhe kafshët. Madje, dashuria e saj madhe aty, nuk e linte të bënim intervistën, ndërsa unë i kërkova ta shikoni mirë, çdonte, pse donte vëmendje, dhe jo, më nxori një matshoke të bukur, që na përshëndeti nga ekrani. Duke parë patin të fliste në atë mënyrë për veten, për jetën e Greqi, për artikulimin që ajo kishte për disa prej njerëzve të rëndësishëm të politikës së majtë dhe të djathtë në Greqi, ndjeva e ndekun.
që është krijuar në një farë mënyrë mes nesh që ngelëm dhe atyre që ikën. Ende këtë cilin ne nuk e mbushim dot me fjalë, tani ata kanë ngel mbrapa se ne këtu u zhvilluam, ata nuk e din. Kjo është e pavërtetë. Nuk ka aksioma, nuk ka asgjë që mund ta marrin për mritë që ne ecëm, ata ngelen mbrapa, ne ngecëm, ata u zhvilluan. Nuk është e vërtetë. Në mënyra të ndryshme, ne jemi zhvilluar në mënyra komplet të ndryshme. Tani ka ardhur momenti të gjejmë pikë takimi mes jush e mes nesh, sepse ne jemi ne. Ne jemi shqiptarë dhe pikat e takimit krijojnë momente të tilla reflektimi të rëndësishme ku vota jote e bën patin eurodeputete, bën markon eurodeputete dhe nuk ka rëndësi që pati është nga Tirana, që Marko është nga Medvegja, ne jemi shqiptar apo një tjetër personazh në Itali që kërkonte votën komunale, e kërkonte në Rocano. Më kujtua në fakt, unë kam qenë në Rocano, unë nuk e dija, Milano ishte shumë afër Milanos me tren praktikisht një tip qytese industriale, mund të thuash. Ma t'i kujtoj edhe nga Briosha, atje dhe më kam përqy shumë në një prej pasqerive. Arova t'ja thosha Ardianit këtë, po faktin që u futa një pasqeri dhe më përqyën shumë bërcirët e Rocanës, por është aji që kërkon aty votën komunale. E kërkon të me një loj shpengimi, le të thuash. Basti kishte një bibliotek shumë të madhe, gjitha libra Shqipërieta, dhe i idha e ti ishe zhvilluar si teknik, inxhinier, si personazh i botës së biznesit, i cili me një super kënaqësi për jetën e ti personale, njërzore, familjare, por që i paplotësuar përfundimisht, sepse thoshte tani unë më duhet jem edhe në politikë, por nuk e kërkon të me pa tjetër, po mirë, po më votuan. E të tjerë personazhe që kam intervistuar në ndërkaq në Itali dhe do vazhdoj të intervistoj, unë ju ftoj, ju e dini, ku jeni, ku e kërkoni votën, e janë në Shqip, do të përpiqemi në gjitha mënyra t'ju prezantojmë dhe kërkojmë votën për ju, sepse është shumë e bukur, po duhen shumë pak vota që këta njerëz të jenë të na përfaqësojnë diku në zgjedhjet komunale në Itali apo në zgjedhjet europiane. Duhen vërtet shumë pak vota. Do të thonë me qindra bëj fjalë për votat që duhesh në Itali për përfaqësuesit në kuvendet komunale, ndërsa me mira, po jo shumë, 30.000 për patin që të bëhej eurodeputete. Realisht nuk janë shumë. Asgjë nuk i ndan. Nëse ku ti janë 30.000 shqiptarë me që çohen të votojnë, sigurisht që munden ta bëjnë eurodeputete në gjithë Italinë. Sigurisht që mundemi, sigurisht që mundemi ta çojmë Marko në Parlamentin Evropian. Do të ditë shumë e rëndësishme, do ditë që do të dëgjojmë emra shqiptarë në parlament. Është shumë e rëndësishme, është historike jo për ata, për ne. Për rrugën që kemi nisur drejt Evropës, është një rrugë pa kthim. Dhe do ta bëjmë bashk, duke votuar si fillim në ato zgjedhje, duke u njohur si fillim tani. Nëpërmjet dritares, nëpërmjet çdo televizioni, por un them dritare sepse kjo është ajo që un drejtoj edhe besoj së pari. Dhe jam e lumtur që kam hapur këtë dritare, me sa duket e kam nuhatur në kohë që është koha jon. Dhe kjo është dritarja që na bashkon, kjo është dritarja që bashkojmë kauzat, kjo është dritarja që mund të bëj deputet në Parlamentin Evropian, mund të bëj drejtues komunal, mund të bëj një njëri që shpërndan produktin tënd kudo, sepse njerëzit që na ndjekin në dritaren e besojnë atë që ne themi. Dhe andaj ne marrim vetëm njerëz që besojmë edhe jo kudo. Nuk është dritare hapur për të gjithë, është hapur për kauzat e mira, për njerëzit e mirë, është hapur për shqiptarët kudo që janë. Regjistrohu në dritare, regjistrohu te kanali Rudina Xhunga, na ndiq, bashko me ne. Bashkë kemi shumë, bashkë kemi të rëndësishëm. Bashkë mund ta kthejmë ujin në energji, ujin në dritë. Faleminderit.